Ishë presidenti rusë Boris Jelçin e festoj 70 vjetorin e ti të lindjes në spital ku u shtrua disa dit më parë. Me gjitha të Jelçin i pati vizitorët të shumët të cilët erdhen për tjuruar dit lindjen. Mes vizitorëve të par ishte presidenti rusë Vladimir Putin i cili erdi në pushtet pas dërheqjes dramatike të Jelçinit ditën e vitit të ri 1999. Putin dhe Jelçin biseduan për 20 minuta, më pas me ta u bashkua edhe kreministri Kasjanov dhe figurat të tjera politike. Jelsin i ushtrua në spital pas një infekcioni viral, por klinika është një vënd ku Jelsin ka shkuar shpesh, sidomos do gjatë viteve të fundit të ti në pushtet. Ndërko, televizioni shtetërë rusë, RTR, kishte planifikuar të transmitoj një film dokumentar mbi 8 vitet e presidentit Jelsin në pushtet. Ndërsa në gazetën ruse, Komersant, këshildarët e ti shkruajnë se Jelsin betet ende një njëri interesuar në politikë, por me pikpamjet të njëjta.